Sot në Junik është varrosur Nurie Hoxha, nëna heroit të kombit Edmond Hoxha. Ajo ka vdekur dje në moshën 90 vjeçare. Në varrimin e nënës së heroit ka marrë pjesë edhe kryeministri I Kosovës Ramush Haradinaj. Ai mes tjerash ka thënë se nëna Nurie është shembulli më I miri një nëne shqiptare që ka rritur djemt e saj, heroin e kombit Edmond Hoxha dhe veprimtar në shquar të çështjes kombëtare Xhavitin, jo vetëm për vete, por për atë dhe. Familje Hoxha, sot ju jeni në dhimbje, I nderuam Junik, edhe ju jeni në dhimbje, duke qenë Kosovë, shoh se kanë ardhë nga gjitha trojetat dhe tonë, falenderit gjithë dhe fra që jemë bashku me I dhanë lam të mirën e fundit, pra nëna Nurie, nëna e heroit kombit Edmond Hoxha, edhe nëna e detarit shuar, burgoshërit politik, Xhavit Hoxha. Edhe une, sa të ndihem pak ma I lecum, se fizikisht jam këtu, me I thanë lam të mirës nanës tonë, se vërtet është shemë dhe një nane më të mirën shqiptare, që ka rritë djemë, jo për vete, po për atë djemë. I pranishëm ishte edhe ish krye parlamentar Jakub Kresniqi, I cili e ka vlerësuar lartë figurën e nënës që lindi djemë trima. Sot pëndajemi nga nëna fisnike, nga nëna që lindi djemë të cilët tërë jetën e tyre ja përkushtun atë dheut dhe liris. Fati I kësaj nënë bujare, sigurisht në banë neve gjithë të ndjejë mirë dhe gjithë të dëshirojmë që gra tona, vajza tona, të lindin, të rrisin, djemë që I shërbejnë vendit. Familja Hoxha I falenderoj të gjitha ta që I ngushluan për humbjen e nënës. Ju falenderit që sot keni gjetë kohë me ardhë, me marrë një pjesë dhimbjes tonë, cilën e kemi sot për nënën Nurie. Kjo ditë është ditë e rëndë për neve, po duke pa pjesëmarrjen e madhe të juve që keni ardhë sot me na u gjetë në pranë, kjo bëhet pak më lehtë, prandaj ju falenderit gjithëve. Nurie Hoxha është përcjellur për në banesën e fundit nga një numër I madh I banorëve të Junikut dhe nga mbar Kosova. Ajo varros në Junik. Dhe shpërbleu Zot me të mirat tua, me të mirat e ajretit.